Biblioteka Kombëtare shënoi këtë vit 95 vjetorin e themelimit të saj, por ky institucion i shërbimit të librit vuan nga mungesa hapësirave. Librat që pasurojnë çdo ditë bibliotekën dhe më pas shërbehen për lexuesit e akredituar, gjenden të vendosur për tokë njëri mbi tjetrin, duke bërë që një pjesë e madhe tyre të dëmtohen. Për këtë arsye, drejtoresha e Bibliotekës Kombëtare, Persida Aslani, thekson se ky fenomen është denoncuar në vazhdimsi. Problematika e hapësirave në bibliotekën kombëtare është një akumulim shumë i gjatë, së paku janë 30 vjet problematik. Përfituroni, biblioteka kombëtare merr vazhdimisht libra, sistemon dhe ruan, përpunon materialet bibliotekonomike të vetat dhe ato rriten në mënyrë të natyrshme nga vitin vit. Pra, çdo prurje e re nënkupton dhe her pas here një rikonceptim të ri të hapësirave dhe shfrytëzim të hapësirave të tjera. Në këtë kuptim, duke mos u bërë ky harmonizim midis prurjeve të reja, pra akumulimeve të librit nga njëra anë dhe ristrukturimit apo dhe zgjerimit të hapësirave nga ana tjetër, ka ardhur ky ngërç i cili tashmë ka disa vite që denoncohet dhe vihet në dukje, në rrugë zyrtare dhe në rrugë mediatike nga biblioteka kombëtare. Që në vitin 2012 janë hedhur imazhe për të sensibilizuar këdo në lidhje me këtë problematik dhe është pikërisht shpëtimi i këtij fondit që çon edhe këtë si përmarrje të madhe. Së paku ka 2 vjet që Ministria e Kulturës ka ndërmarrë një detyrim në fakt karshi bibliotekës, por dhe karshi gjithë publikut, sepse është një institucion publik, ndërmjetësit e vendit, për të negociuar dhe për të trajtuar një herë mirë seriozisht hapësirat e bibliotekës kombëtare. Aslani vënë dukje se do të jenë studio ndërkombëtare që do të merre me fizibilitetin dhe rikonstruksionin e godinës, ndërsa zgjerimi parashikohet të përfshijë gjithë pjesën e Institutit Italian të Kulturës. Kemi dhe shumë propozime që do të na vinë nga studio ndërkombëtare që merret tashmë me studimet e fizibilitetit dhe aspektet arkitektonike të ndërtesës. Dhe do të ishin ata më shumë se unë për t'i vënë edhe pikën përfundimtare të çështjes nëse kjo ndërtesë mban peshën e librave dhe të rafteve metalik, të tavolinave kështu siç është, apo ka nevojë për ndërhyrje, nëse ndërhyrje do të jenë vertikale apo horizontale dhe çështje të tjera si këto. Megjithatë, unë e përfituroj bibliotekën kombëtare të shtrirë në të krejt këmbën jugore të Pallatit të Kulturës, në bodrumet e saj, pra në tokën e saj të thellë deri në lartësinë maksimale. Një premtim për zgjerimin e hapësirave të bibliotekës kombëtare dhe modernizimin e saj e dha edhe kryeministri Edi Rama në ceremoninë e 95 vjetorit të themelimit të këtij institucioni. Presim me padurim përfundimin e projektit të ri të transformimit të hapësirave të kësaj biblioteke që ka nisur me mbështetjen e delegacionit evropian dhe jemi të gatshëm që të mbështesim financiarisht projektin për të çuar deri në fund një proces të detyrueshëm për shtetin, jo vetëm të integrimit të hapësirave të bibliotekës kombëtare pas 25 vjet ndarjen mes, por edhe të transformimit të këtyre hapësirave në mjedise ku të gjitha funksionet të vjetra dhe të reja që vijnë nga procesi i transformimit teknologjik të mund të kryhen në një mënyrë shumë më cilësore. Për Ministren e Kulturës Mirela Kumbaro, reforma administrative territoriale do të përfshijë projektet e saj edhe zhvillimin e gjithë bibliotekave bashkiake, por së pari sipas ministres do të fillohet me bibliotekën kombëtare. Rrjeti i bibliotekave qytetëse nuk gëzon shëndet të plot, le të jemi sinqertë. Dhe kjo është sfida jonë e re me reformën e re të qeverisjes vendore për të rifreskuar e gjallëruar rrjetin e bibliotekave bashkiake. Dhe këtu roli i bibliotekës kombëtare është padyshim kyç. Por a është digitalizimi i librit një mundësi për të përballuar krizën me të cilën po ndeshet biblioteka kombëtare?
Sipas drejtoreshës Aslani, digitalizimi i bëhet për të shpëtuar librat e dëmtuar, por nuk e zvoglon as pak sfidën me të cilën po ndeshet ky institucion. Që të mos e qarkullojmë shumë shpesh në mënyrë intensive një material që është precioz, që po dëmtohet dhe është kopje unike, digitalizimi dhe leximi përmes kopjes e digjituar edhe e shpëton nga ky dëmtim i përhershëm i përdorimit i sistematik. Por nuk do të thot, kujdes, nuk do të thot që të digitalizosh, të shmangësh librin në formën e vet klasike apo periodiku në formën e vet klasike. Digitalizimi shton procesin e leximit online, por nuk pakson asnjë gram dhe asnjë centimetër problematikën e hapësirës. Por i vetmi moment kur mund ta quajmë digitalizimin një lloj rrugë shpëtimi është tek hapësirat e leximit në bibliotekë, sepse biblioteka natyrisht nuk është vetëm aty ku ruhen librat, por është aty ku shërbehen librat dhe ku lexohet, ku merret informacion në mënyrë të strukturuar. Dhe nëse na mungojnë hapësirat e leximit aq sa do t'i donim, pra do dorim të kishim më shumë salla, më shumë qarkullim edhe të publikut, një material i digjituar mund ta bëj një lexues që të mos vi do e mos të ulet në tryezat e bibliotekës kombëtare, por ta përdori atë material aty ku është. Rikonstruksioni dhe zjerimi i mjediseve të bibliotekës kombëtare parashikon të rritë cilësinë e shërbimit për lexuesit.